Gjykata e Kurbinit të nxorri nga qelia dy personat e arrestuar të martën në kuadër të operacionit kuruesi Rem, pasi prodhonin dhe shistin ilaçe me pretendimin se kuronin virusin e COVID-19. Ndaj Frederik dhe Henri Frrokaj, gjaxha e nipu vendos masa e sigurisë detyrim paraqitje në një seancë me dyert të mbyllura. Prokuroria kërkoi që ata të mbahen në burg, por gjykata e rrëzoi kërkesën. Dy të arrestuarit janë të afërm të ish-deputetit të Partisë Demokratike Anton Frrokaj, ndaj avokati e cilsoi arrestimin të nxituar dhe madje ndikim politik. Përveç prokurorisë shqiptare, vetëm njëri që intereson se çështja të zgjidhet të drejtë, të vlerësohet se kush është e vërtetë është Frederik Frrokaj. Unë nuk jam I apasionuar shumë dhe nuk marr revansh, por kjo është diçka jo politike, po përveç se politika është edhe paaftësi e policisë. Frederik Frrokaj dhe një piti Henri Frrokaj u vunë pranga pas një hetimi 2 mujor, pasi nëpërmjet rrjetit social Facebook, Frederik Frrokaj bënte thirrje për prodhim të substancave për kurimin e virusit COVID-19. Sipas burimeve, ilaçi I pretenduar ishte acid klorhidrik I holluar në ujë që sipas prokurorisë prodhohej nga 57 vjeçari, ndërsa nipi u kap në flagrancë në një lokal ku po e shiste ilaçin një klienti. Një flakon nga ilaçi I pretenduar kundër koronavirusit shitej me 20.000 lekë.